Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vendos një pak krip në cep të shtëpis të uaj dhe do të habiteni se për qfar shërben. Kripa e trash është një produkt që gjendet lehtësirës në markete, por këtu do t'ju tregojmë se si ta përdorni në për receta. Janë disa truke të vogle që e bëjnë kripën të dobishme për gjërat të tjera. Kripa e trash është shumë e mirë për të pastruar. Për shëmbull mund të eliminoj njolla të ndryshme. Mjafton të vendos një pak prej saj në zonën që është bërë me njollë. Ta lini dhe të përthith pak më pas të ashpëllani me ujtë të nëzet. Një tjetër mënyrë është duke e përzirë kripën me ujtë dhe pak uthullë. Me këtë përzirje mund të pastroni tapetin. Për veshjet, nëse disa pri robave tuaja mund të duken të vjetëruar nga koha, vendoseni në njën të madhe me ujt të ftot, krypt të trash dhe uthull të bardhë. Do të shihni që do të duken si të reja dhe njyra do të kthehen si më parë. Frutat dhe perimet, edhe zarzabatet apo frutat mund të pastrohen me krypt të trash, Nëse doni të jeni të sigur për largimin e papas tërtive, futini në ujtë të ftot me krypt të trash. Largoni mykun, njësoj si qantat e robës që mund të blini për të aromatizuar dhe lapin e robave, mund të bëni edhe me krypën. Kryoni vet një qant të vogël me një robë që nuk ju duhet, mbusheni me krypë dhe lëreni bë një mobilje, apo në një kënd të shtëpis ku shihni, Se kryohet myku, qanta improvizuar do të përthith mykun dhe aromat e pakënçme që mund të ndihë në ambjente e shtëpis. Për qindra vjet njërsit kam përdoru krypë në shtëpite tyre për qëllime pastrimi. Ky përbërës unik nuk ka asë një efekt toksik dhe kjo është të arsuja përse njërsit mund të mbështeten të krypa për të dezinfektuar dhe pastruar, gjërat të ndryshme që gjendën në paistet e tyre shtëpijake. Sot kripa është e lirë dhe nuk ka arsye pëse të mos të përdorim, si dë mos kure dim se produktet komerciale për pastrim janë plot me kimikate të dëmshëm. Kripa parandalon shpërndarjen e milingonave. Nësë të pokërkoni një mënyrë naturale se si të parandaloni, milingonat nga dyret, dritarit e kështu merat, mund të mbështete një të kripa, thjesht shpërnda një pa krip në dritare dhe në apsirat e tjera ku zakonisht futën milingonat në guzhinën apo shtëpin tuaj. Nëse e përdor një kripo në këtë mënyrë, ju do të pak edhe nivelin e lagështis në shtëpi. Kripa pastrues për pajiset e bakrit, argjëndit dhe bronzit. Dekorime tuaja të argjëndit, bakrit dhe bronzit, ka nevoj të pastrojnë her pasere. Nësa ata nuk trajtojnë, atëherë kanë tendencë të humbastin gjyrën. Me qëllim që të evitoni këtë problem mund të përdor një krip, sepse është një zgjidhje eficiente dhe e thjesht. thjeshtë. Thjeshtë kryoni një përzirje krip dhe u thëllmolle dhe fshini si përfaqe dhe i sa të shkëlqenjë. Me ndimën e kësaj përzirje, naturale do të largoni që do papastërti dhe njollë. Kripa si pastrues natural për dritare të shtëpis dhe makinës. Merë një pak luk gjell dhe krip dhe redh 4 litra ujtë të vakët dhe përzijeni. Mund të përdoni këtë përzirje për të pastruar dhe eliminuar njollat. Shkëlqeni dhe pastroni dritare të shtëpis dhe isa të ketë një pamje naturale. Mëj mira është se këta efekte do të zjasin për një peryut të gjatë mund të përdorni të njëtën përzdjerje dhe për të pastruar dritare të makines. Bëni që lavamani juaj të shkëlqej, kryoni një solucion që përbëhet nga kripa dhe ujën zetë dhe përdore një direkt në gushin ose në lavamani në banjës. Grumbullimi i ndyrës që qonë në arom të rëndo të largohet me njëherë pasi të përdorni një këto përzirje. Bëjë një fiturën të uaj të duket më ere. Ju mund të përdor një krip si një pastrues fantastik. Kombino një krip dhe vaj esencial, levandoje ose vaj u liri. Përdori një këtë solucion në trup, prisni për disa minuta dhe përdor një ujtë të vakët për të larguar pa pas tërtin. Fal kripës, lëkura do të duket më ere dhe do të keni një pastrim dhe do të bëni një eksofoliant të shpej dhe eficient rinjani në gjyrat e perdeve dhe qelimave. Në rast dhe ju doni të rinjani në gjyrat e qelimave dhe perdeve, në shtëpin tuaj dhe t'i bëni ato të duken si të sitërin, mund të përdorni këtë zgjidhje me basë kripën. Keni nevoj për vetëm një larje për të parë rezultatet. Merni një mbules dhe vendosteni në ujtë të kripur, pas kësaj fshini qelimët, si gjatë dhe perdet me leckë të lagur. Shumë njërës thonë se kjo solucion mund të heqë pa pas tërtit dhe njolla që nuk mund të hiqen me detergent komercial. Trajtimi i dhëmbëve Keni dhimbje dhëmbësh apo plak në goj, vendos një pak krip në ujtë në ngrot, prisni për një minut që kripat të tretet dhe shpërla një gojnë me këto solucion. Kjo është një gargar naturore që je për rezultate të shkëllqyra. Merni në pjesë të barabarta sot pjekje dhe krip dhe kryoni një përstirje për spartin e dhëmbëve. Përdoreni këtë përstirje në gjdo periud të ditës. Dhëmbë tuaj do të kenë përstëri shkëlqimin e tyre natural. Përmirësoni rezultate të larjes të robave. Hidni pak krip gjatë përqesit të larjes të fundit të robave. Për të bërë që robatua e të mos mblidhen shuk apo të zhubra vitenë. Kjo është veçanërisht e dobishme, në rrasë të po thani roba t'jash në një dit me djelë. Roba tuaja do të jenë të pastra dhe të buta në mënyrë të përkryer. Si t'a përdor një kripën për shërimin? Kripa është një nga përbërsit më të përhapur në gjdo guzhin, por përdorimit e pruar i saj është i rezikshën për shëndetin. Me gjitha të përdorimi i kësa e substance interesante, shkon për te gatimi dhe aromave të ti. Kripa përdore gjërstisht për pastrimin e shtëpis, bukurin fizike e të tjerë. Për shërimin e fytit, fytit preket me njëher nga ajri i thatë, infekcionet e të tjerë. Kundra tyre, hy në loj kripa në të cilën, mund të bëni një gargar të fort dhe shëruese. Hidhni një luk qaj krip në një got me ujtë ngrot dhe pasi të jetë shkrirë, Bë një gargar për disa sekonda. Gargarën bëjë një regullisht për disa dit. Kundër herpesit në bus. Uj me kryp lehtëson dhimbjen dhe shëron herpesi në bus. Përzdjeni 2 lukë qaj me krip në një qerek gote me uj të ngrot dhe lëreni të tretet. Lue një piesën e buzës me herpes për 20 sekonda. Dhe pastaj lajeni për sëritën i tre dhe në katër her në dit për rezultate më të mira. Kundër dhimbjes së këmbëve Dhimbjet të këmbëve mund të kurohen me krypën e tryesës, mbushni një legen me ujtë të ngrot dhe shtoni gjusë më filxani me krypë, Fute një këmbë në tretësirën e krypur dhe mbaj një për 10 dhe në 15 minuta. Thaj një këmbë dhe më pas masajojni për 5 minuta. Pastë të naturale këmbësh Me kripën mund të mba një dhëmbë të pasër nga bakteret. Zhytë një furqën e lagur të dhëmbëve në njën me krip dhe fërkon një dhëmbët. Ju mund të përzini sot buke me krip për një pastrim të thellë për të butë. Kundër pizkimeve të insekteve Kripa është ideale kundër pizkimi të bletës, grenzës apo insekteve të tjera. Ajo arrin të nëzirë me njëherë toksinën nga organismi, dhe shuar në dhimbje dhe inflamacionin. Në rastet të tila, përdor një tretësira me uj dhe krip për të shpëllar zonën e pizkuar. Blokimi i hundëve Tretësira me uj dhe krip është një nga kurat më të mira naturale për blokimin e hundëve. Kripa është përbën sekrecione dhe lehtëson në zirin e tyre dhe frymarjen. Përdor një një lukë me krip në dy gota me uj të ngrotë. Futën i tre në shishët të voglas për dhe dhe përdore një në hundë një ose dhe dyherë në ditë. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!